E kemi drejt për drejt kryetar Shpëtim Bullishi, përshëndetje kryetar. Përshëndetje. Natësie veçantë ju kam drejt për drejt. Po e nisme këtë shkollën afri, shkollën fillore në fakt në cilën po ekziste, qëndron aktualisht ekipa jonë për drejtori i arsimit. Dje ka qenë pa ngroje, shkolla Afrimi e Frahiu, Fahriu. U kuptua që farë ka ndodhur në fakt, që ka qenë problemi? Po, është në të jam informuar për problem, dhe në nëmë pa një të efekt në kalda, në që se të të ditë në tjeshme, dhe që gjenë në kemi në përpike për të shanuar, sa më të që është mëshme, për ndryshë gjitha shkolla, të kumë në somë, është më ndërshme, dhe kanë gjitha kutët për në mëjtë me u zhvillurë dhe më mbarvaj procesin ku më është situatë. Mirë, se ekipa jonë për raporton që sot është në regull, realisht ngrohja. Si arë si qëndrojnë puna në shkollë? Po të keni parasysh sa të informacion të ujë dhe qytetarve, nuk është që nuk ka pare në zemje, po nuk është në zemja me intensitetin që farë realisht duhet me qenë. Për ndryshe ka në zemje, po nuk është e kualitetit lartë. Me qartë e kuptova. Si qëndrojnë puna në shkolla tjera? Ka shkolla tjera që kanë probleme? Kemi në asë një shkollë tjetër probleme. Një problemi vogël, kam informacione që është parasitë në fratin Glamnik. Ne kemi operatorin në të një kemë kontratë për mëmbajtë në zemje, së dhe që shojë ato ku të parasitë në vojë, dhe se dhe të intervenuar shpejt, për me mund me eliminuatë. Mirë, me interesan, si që ndronë puna me transportin në Nxënze, kryetare, di që Podujeva është komunë specifike me shumë, shumë vende ku duhet të bartën në Nxënësit, në fakt, nga fshatin e fshat. Keni arritur të organizoni transportin për gjitha lokacionet? Kemi pas disa të lashe, transportin është ndarë në disa lotë, përshka të numër të relativisht matë në Nxënësit që duhet transportuar. Disa lotë e veç që në realizu me raundin e parë, dhe kemi përsaktuar, në operatori e në këtë duhet në marë në Nxënë, kemi pas probleme njërin për loteve, që mështë dhe bojë nuk për ditë është në numër në cilë numër, e ti që kemi pas disa probleme, për arsujë se ka pas ankesë, për mduhet, në njerën për operatorve, ose ka një qëmim, dhe më thamë, në nërmë, i lartë, i cilë është i pa përbalushëm, dhe më thamë, i cilë nuk ka të bëja absolut me qëmimin e tregut, për ndaj kujtoj që ato ka pas disa të lashe, kujtoj që dita hane ka qenë dita kur është menjanua i problem që ka egzistua. Pse, problem operatorët, realisht, aplikojnë me shmimet e larta. Në fakt edhe ka shumë vende ku edhe është e vështirë operatorit të bëjmë me shmimet të ullit, të ketë beneficion. Po jo, shi që se nuk kemi nej të rënë që është asë shumë i papërstashëm për është që kushtet e infrastrukturës përështë shumë i në lokalitetet të një në të mira. Dhe problemi është që tendenca e disa preoperatorëve është të krijojnë monopol. Do të thonë, duke më si lëndë të tjera që të bëjnë pjesë e konkurencës dhe shisoj, do të thonë, të përfitojnë jo shumë në realë, do të thonë, që në vitët për këto situata. Mirë, me interesan, në fakt, një qështje, kryetar, u bë shumë lajmë reagimi me tek villat në Batllavë, në u rëzuan disa për i tyre. Dhe të këtë aksionet e tjera, ka të tjera ndërtesa që janë pa elemuar që të të rëzuan? Të lutëm nuk e pata qartë pytin, se po kam problem, po tham në gjithë. Gjatë vikendit, në fakt, u bë lajmë ndërhyrja në rënimin e disa ndërtesave, në disa vilave në Batllavë. Po më interesan, a ka dhe të tjera, do të këtë dhe aksionet tjera, ka dhe të tjera ndërtus që janë pa elemuar? Që ato janë objekte të vila o të latë ndërtuve pa leve, do në pas një petar. Proceset të në vila që shohë që janë kalonë në për qëta fazat e nevojshme, dhe fazat fundit është Ministria Mjedisit. Atër kur edhe Ministria Mjedisit e vërbetan vendimet që latin zjerë komuna, atër faktikisht kryon kurset për me shkurë në fazën finale. Që është të vërtetë atë përhirë të opinionit publik, ne duhet të informojmë qytetarët të gjithë, që gjithë këtyre të cilët kanë ndërtuar atje, ndërsa me 5 ose 10 raherë, është dhe në shëriti i ndalimit punimeve,
por nuk kanë respektuar asë njërën për atyre vendimën që në marë për një pas njërën nga në e komunës shkodrijeves, për ka qështë një inspektorat i ndërtimit. Prandaj janë shmenzru gjitha fazat e nevojshme për me mujtë që objektit të vazhdoj matutje dhe kështëshoj normal si instruksion jemi të obligum që të dëpërnë me masën i cila është masë e rënimit, për kundër fatit që ne nuk është vullnet juni dhe nuk është që ne po e dëshirojmë diçka tillë, por nëse të gjitha ata qytetarë të cilët nuk i kanë respektuar gjitha ato rregullativa ligjore dhe gjitha ato vendime të një pasionit që në të në shumë nga inspektorati në ndërtimit, sigurisht që vjen edhe të moment për që ka në vjen shumë keq, sepse rëtjet është një dëmë që mund të shkaktuar të atë një qytetarëve, por si dhe qoftë ligje është një gjithë dhe ligje është për gjithë. Mirë, falënderit shumë për gatishmërinë kryetarës, tek natësi që pata drejtë për drejtë. Falënderit.